se cili ja hedh tjetrit fajin pse nuk zbatohet. Se nuk ka vullnet. Ky është fakti. Dhe ka dhe një dehje nga ky kashillëku me gjithë planetin demokratik në emër të nuk e di se çfarë, por realiteti I përditshëm sot po bëhet bazë për një realitet shumë negativ nesër në të gjitha aspekte, sepse nuk po I fare se takon mua diskutoj ekonominë e Kosovës apo aq më pak të Serbisë. Kështu që mendoj që I vetmi përfitues nga kjo situatë është ai zotria që rrin në bunkerin e tij në Kremlin dhe kam thënë dhe njëherë tjetër që nëse do të bëj një imazh Rusia do të ishte me siguri me një fytyrë të ngërdheshur nga kënaqësia që ja pa neglizhuar faktin e përpjekjeve për ta shfrytzuar të situatë konkretisht në teren. Edhe me ato grupet e armatosura, edhe me gjithë historitë e tjera, cilat janë absolutisht katastrofike dhe duhen ndaluar me çdo kusht. Loja luftash me Facebook është diçka krejt tjetër nga përplasjet me armë.